Italiane, ajo si la papa, ajo thot për lidhjen gjithmonë të sartit me Simonën. Dhe pas lodhjes ndërryore, ktheheshin përsëri në shtëpi së bashku. Se pas dashurive, kthehesh vetëm në dashuri. Do me thënë, ata arratiseshin edhe. E kuptoni që gjëja më e rëndësishme ishte lidhja e tyre. Nuk ishte asgjë më e rëndësishme për ata se sa në fund fare të çdo gjë ata të ishin bashkë. Po ndoshta kjo ndodh vetëm me ekzistencialistët. Si besojnë natyrshmërisë e njeriu. Okej, vetëm një letër tjetër. E shtunë. Isha shumë e lodhur. Jeta 14 orë dhe ungrita një herë në mes të natës duke menduar për ty. Dhe qava pak. Isha kaq e shumtuar këtë mëngjes, nga që qava shumë. Sa që kur takova ka mënë në rrugë, a i më pyeti se mos isha shtatzën. A i më tha se isha bërë si maskë. Takova një angles të ri, i cili e ka përkthyer tashmë dramën time, gojë të panevojshme. Dhe që do të dëshironte që ajo të luaj në Angli. Do të ta tërgoj për kthimin e ti. Edhe sot isha e lodhur për të filluar punën. Thjesht eca në për Paris, një që ishte e këndshme dhe fola me miq. Dhe mendova për ty. Nuk është mendim. Unë të përkas ty dhe të ndjej me trup, me zemër, shpirt gjatë gjithë ditës. Njësoj si që ndjej vetën. Nelson, ti isha aq i mirë dhe i ëmbël, i dashur dhe gjithçka. Duhet të të falenderoj për të gjitha, për lulën dhe uiskin, për kekët me rum, dhe për ëmbëlsirat, për buzëqeshjet dhe puthjet e tua, për fjalët dhe heshtjet e tua, për ditët dhe netët, për dashurinë që më dha, dhe për dashurin që të dhash, për gjithë shka. Por nuk ka fjalë për të thënë faleminderit, ajo që më dhe ishte tepër, më të më thjesht të thënë të dua. Ishte ajo që më të qarë në kratë tu, ndërsa muzika luhej të më thoshe me zërin që e dua aq fort, edhe unë po qaj pak nga brënda. Nelson, i dashurit, unë e di se i shtrenjtje ti për mua, për aq kohë sa ti më dëshiron dhe më don. Unë e di se do të bëj gjithçka për të ndarë me ty. Çdo gjë që kam për të ndarë. Tani po pres për letrat e tua. Po pres pranverën dhe jetën tonë së bashku. Pres me besim dhe me shpresë, me dhëmbje, e cila është edhe lukturi. Më mbështill me krahët e tua, i dashurim. Unë jam mbretëkosa jote e vogël, e dashur. Simona jote e vetme. Dashuri franceze.